Lejoni që në emër të kryetarit të komunës, zotë Reagim Aliu, si dhe në emër të institucionit të komunës, të falenderoj këshillin organizativ për këtë aktivitet kaq të mirë, i cili na rikujton gjithë kontributin e aktivistëve të çështjes kombëtare që dhanë për lirinë e këtij vendit. Zoti Ali Mehmetit i dëshirojmë shëndet dhe jetë të gjatë pranë familjes. Të nderuar kryetari shilit organizativ të këti tubimi, zotri Faton Hasani, të nderuar bashkë përmëtar, të miqë e familjar, të nderuar të praneshëm, zonja dhe zotri. Jam shumë i nderuar për këtë respekt dhe minjoje që po i që po të regoni për përmëtarin time. Në ditë lindin time të 77. Do të përpishem të them gjitha fjallë falenderimi, por para prakisht po kërkoj ndjes, po ju kërkoj ndjes, nëse nuk do të mund të flasë, sepse më duhet të paranoj se jam i kapluar nga emocionë. Jam i emocionuar, sepse sot po e ndjej shumë mungesën e mosanikve të mi nga fshati, por edhe të shove me të cilët kam kaluar ditë të mira e të vështira. Ata sot janë në Amshim dhe mua nuk kanë, mua më ka rënduar, ma kam rënduar jetën në rrugtimin e pleshejis. Por, jeta shtu e ka paska po të mësohesh, të vazhdosh jetën edhe pa familjen dhe miqve e më të dashëm. Pas gjykimit dhe krimit të përkoshëm nga burgu, nuk mund të harroj kur, sepse kam betur thellë në kujtesën time, interesimi dhe vizita e vendasëve të mi, të cilët bashkë ndjenin për dënimin tim dhe shprehin fjalë me miradije për veprimet, për veprëndimin. Më kujtohen edhe fjalët e babait tim të ndjerë, i cili ka patur zakon të fliste me sarkazum e metafora. Kur u akthen të atyre me fjalet, po, djali jem ka dasht me drejtu Kastravecat e shtrem, apo dashma me edhe nuk bat. Kur unë shprejesha i rituar nga këto fjal, a i më akthen të. Biro, ti, paske shumë jarana, më thojza, e unë nuk po e njo. Atëherë e kuptoje se sa shumë kishte putur të populli i Udba Thamkeqe Jugoslava në krye me Rankovicin. Nga mesi i vitit 1968, kuvendi komunalishat i Ferizajt kishte vendosur të bëj shtrirjen e rjetët të energjisë elektrike edhe në fshatin tonë. Bashkë fshatarët e mi mendonin që insistonin që onë të ullheqin me organizimin e punëve dhe me mbledhen e vjetëve financiare. Isha 23 vjeqarë. Përshka këtë moshës nguroja, por besimi i banore më dëtëroj që të pranoj këtë dëtyr aspakt të lejë.
Pas disa muve, përkasesh kur ishin kryer mbi 95% të punve, me 15 nëntor 1969 më arrestuan për vuajtjen e pjesës së dënimit të mbetur. Më dërguan në vulgun e Kolli Otokut. Në letrën e parë që mora në burg nga vllai i vogël Sadriu, bashkë me dorën e vizatuar të besimit, më njoftonte edhe se me 29 nëntor ishte bërë inaugurimi i elektrifikimit të fshatit. Por ata që nuk e din, 29 nëntori ka qenë dita e shërimit të ish Jugoslavisë. Sa do që mërzitësha që nuk isha aty të festoj me bashkë vendaset e mi, ndjehesha krenor që puna ime është kryqëzuar me sukses dhe që nxënësit dhe studentët e fshatit nuk do të mësonin më në dritën e llampës vajgurit si kurse ne. Banorët e fshatit tim, që nga suprimimi i autonomisë së Kosovës dhe instalimi i mos autonomshme të regjimit të Serbisë, janë kyqër në aktivitetet kombëtare, duke u kundërvend me të gjitha mjetet okupimit sërb. Nuk mund të haroj kur bamirësin e bashkëtarit tonë, Bezgjet Bezgjetit, i cili shtëpin, i cili për derë të ditës së flamurit, përkastesh pavarësis së Shqipërisë, dhe 100 vjetori i saj, më mërësoj të organizoj një kuvend solem, dhe kjo ishte kretë në patronatin e qeverisë komunale të Ferizajt. Rinia e fshatit pati përgatitur një program kulturor artistik të mrekullueshëm, i cili në atë kohë të rënda na forconte shpresën dhe vullnetin që të mos dorëzoheshin para regjimit sërb, që në çdo mënyrë përpiqej të shtypte identitetin ton kombëtar. Ajo shtëpi u bë pastaj shtreh ku mbaheshin edhe mbledhjet të kuvendit komunal dhe organizimet të tjera. I falenderoj familjes Bezgjetit për solidaritetin në emrin tim personal dhe në emër të gjithë bashkë vendimtarëve. Kam edhe shumë për të shtonë, por nuk duhet ju marë më shumë kohë. Falenderoj të gjithë ata që më kanë besuar, më udhëheqen, më Ferizajt, më kanë përkrahur dhe janë bashkuar vendimtarësinë politike, si edhe të gjitha ata që në çdo forme më kanë ndihmuar në realizimin e planeve dhe synimeve të përbashkëta. Sot e falenderoj nga zemra dhe jam injos Këshillit Organizator të Tallinjosit për këtë organizim të madhreshëm. E falenderoj familjen time për angazhimin dhe përgatitjen e dokumentarit në veçanti nipat e mbi Gentin dhe Regjin. Ju falenderoj juve të pranishëm në këtë që kemi ndarë kohën, të vini dhe të më nderoni me praninë tuaj në këtë tubim. Ju premtoj se deri në frymën e fundit nuk do të ndalem duke u angazhuar për fshatin tim, për Ferizajin dhe të mirën e përgjithshme të popullit tim. Faleminderit Tallinjos, do të jem gjithmonë me ju. Thank you.
Mai e pashtu, mërë të e mërë të. Tani ftoj zonën Sania Aliu që të ndaj mirënjohje veprimtarit zotrit Tasim Hasanin. Të nderuar familjar të dëshmorëve të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, të nderuar veteran të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, të nderuar deputet e kuvendit të Republikës së Kosovës, që me këtë rast do të japë vetës e drejtë të kërkojnë nga ta, të punojnë me nderë dhe të rëmbullaksojnë njohjen ndërkombëtare të shtetit më të ri të Kosovës në botë që të inkuadrohet në të gjitha institucionet ndërkombëtare dhe evropiane. Të nderuar qytetarë të Talinosit të Jelive, të nderuar qytetarë të Rizajt, është kënaqësi të marrim pjesë në një organizim të tillë ku ka laramëni të pjesëmarrësve dhe i bëhet nderimi dhe vlerësimi punës së ndritur të bashkëveprimtarit tim, Zoti Ali Mehmeti. Me këtë rast, do të falenderoja këshillin organizativ që ka marrë iniciativen për të ndriçuar veprimtarin atletare të Ali Mehmetit, veprimtarin krijuese të Zotit Ali Mehmeti, që me këtë rast do t'i jap vetës së drejtë, veprimtarin e tij do ta ndajë në tri periudha. Periudha e rinisë, që ishte ndër organizatorët e demonstratave të vitit 1968, ku a ishte organizatorët ndër organizatorët e parë dhe pjesëmarrës në ato demonstrata që kanë vlerën e lartë dhe të madhe historike. Veprimtarin e Ali Mehmetit si bashkëmendimtar dhe bashkëmendimtar e të Lidhës Demokratike të Kosovës, të udhëhequr nga presidenti historik dhe shpirtëror i Lidhës Demokratike të Kosovës njëherit edhe kryetar i Lidhës Demokratike të Kosovës, dhe Ali Mehmetin si krijues letrar që la për bashkëqytetarët e tij të Talinosit të Jelive dhe për Ferizajin me rrethin gjurm të pashlyra, duke botuar vëllimet të tëra që i bajnë derë jo vetëm Talinocit, jo vetëm komunës e Ferizajt, po i bajnë derë tërë Kosovës dhe gjitha Shqiptaris kudo që jetojnë dhe veprojnë. Zotin Ali Mehmeti kam pas nderin ta njof në kuadër të Lidhës Demokratike, kur me rastin e mbajtjes e kuvendit të Lidhës Demokratike deke në Ferizajt me 29 gusht të vitit 1990, zgjidhet ai antari kryesis, un profesor doktor Gjemajr Fezullahu, zoti Gjabir Morinaj, Ali Mehmeti, mandej Ahmet Gajtani, dëshmori kombit Enver Topalli, dhe e morëm përsipër që të bëjmë një rrugëtim të gjatë dhe të mundimshëm dhe të japim kontributin ton për zyrtarizimin e programit politik gjithkombëtar të Lidhës Demokratike të Kosovës për ta bërë dhe për ta krijuar identitetin shtetëror të Republikës të Kosovës. Me këtë rast do të jap vetës së drejtë ta bëj një falënderim shumë të madh dhe të fuqishëm për fshatin Talinovci i Jelive. Pse po e them? Sepse nga radhët e veta ka dhënë shumë veprimtar me brez pas brezi në mesin e tyre është Baca Tasim Hasani, që jam shumë krenar që kam të këtë.
Ali Mehmeti, Jakub Mehmeti, Sali Hasani, Ali Sadriu dhe shumë të tjerë më s'ti marko se se cila shtepinë të Alinovcin e Jelive ka dhenë veprimtarët e vetë sepse të Alinovci e Jelive në mënyrë të veçantë në fshatrat e komunës e Ferizajt ka hapë dyrët e tyre jo vetëm për veprimtari politike por edhe për krijimin e kushteve rrethanave për funksionimin e shkollës Shqipe në atë kohë kur ka qenë digë e fuqishme institucionale për t'ju kundërvon pushtetit e egrë që shkatroj të nëton të shkatron të gjdo gjë që funksionon dhe që është gjallë në Kosovë. Pra ndej, unë kur nuk dhe diharoj takimet që kemi organizu në Talinot të Ljelive, hapje në dyrve të shtepive për shdo nevoj sa herë ka kakue nevoja, i kemi pas të hapura edhe mbështetjin e tyre edhe sigurin e tyre me një matë në qose do t'jepja veti të drejtë të them. Po pse? Sepse në radhët e veta kanë pas njerës, kanë linë dhe kanë rrit njerës që i dalin balë mbrojtës e interesit të kombit. Pra ndej, me këtë rast mu më shdo një nderë i veçantë, t'ja ndaj një mirë njojë bashkë e primtarit tim, Tasim Hasanit, që unë e kam njoftë drejt për drejti kontaktet e drejt për drejta si veprimtari kryesisë lidhës demokratike në Kosovës Degan e Ferizaj, por Bacin Tasim e kam njoft edhe si veprimtari i Partisë Nacional Demokratike Shqiptare, se Bacin Tasim ka qenë burg me agjen tim, që zedh bajraktari, që ka qenë antari kryesisë e lidhës e dytë të Prizrenit. Dhe ajë në ndeja tona familjare, në mënyrë të veçantë ka folë për Bacin Tasim, për qëndrimin e tij dinjitos dhe burëror të palekundur për gjatë qëndrimit në burgun e Nishit. Pra ndej, ky është një nderi veçantë, po nderi edhe shumë i fuqishëm se Bacin Tasim, si veprimtari lidhës demokratike të Kosovës, ajë s'ka ngurruar në çdo rast që e ka kërku nevoja, të jetë në balë të demonstratave që i kundërvenim padrejtësi që ne shkakton të pushtuesi sërb, pushtuesi jegër sërb në Kosovë e në veçantin në komunën e Ferizajt, Bacin Tasim ka udhequr komisionin në njërë të vazhdush me përbajtimin e gjaqëve dhe nga tresave në kuadër të familjeve shqiptarë në komunën e Ferizajt, po dhe matutje, por dhe ka udhequr